Presidenti Ilir Meta kërkon rishikimin e projekteve për ndërtimin e hidrocentraleve në Lumin Vjosa. I pranishëm në trojezën me tem e ardhmja e Lumit Vjosa, kreu i shtetit tha se mjafton të shihet çfarë ka ndodhur me Valbonën, për të kuptuar se edhe në Lumin Vjosa pritet katastrofë natyrore. Çdo qëndrim kokëpor nuk do të i shërbente të mirës së përbashkët për vendin, po njëkohësisht edhe rrugës sonë për një vend evropian. Çdo qytetar i thjesht të shkojë e të shikojë Valbonën se çfarë ka ndodhur për të vënduar të kokë përpara se kjo gjë të ndodhi edhe me Vjosën, edhe me Lumen e tjerë të Shqipërisë, për t'i vënë kazmën edhe turizmit. Kreu shtetit u shpreh kritik edhe me punën kërkimore që bëhet përpara se të ndërtojnë hidrocentrale, të cilat sipas tij kanë shkaktuar dhe do të shkaktojnë dëme të pakthyeshme në turizëm dhe ekonomi. Shpesh ato përgatiten në tavolin, në një mënyrë të nxituar, me shumë pak punë konkrete, kërkimore në teren dhe me shumë papërgjeshmëri, miratohet ajo që dëshiron qeveria dhe koncesionari. Presidenti ngriti shqetësimin edhe për mënyrën e hartimit të raporteve të vlerësimit për ndikimin që kanë mjedis këto vepra.